Na moj motër Xhani. Faleminderit, moj motër Xhani. Ah, ashtu dhe. Na falni një sekond. Ta rrufisi pak të dyja në një kokë Një, dy, tre. Ç'të gëllti. Që kjo që më bëre, moj vajzë? Ani s'do mbahesh Po pse në një kohë më të keqe na maja, që të mbyte? Po e zeza, po ti si as Bruklini, të mbysi me aman. U që më gjeti që këtë. Me kastile ma bëre. Po ka të mbarë. Unë doja që ta bënim bashkë si nëpër filma që e rrufisim Po, të dyja çajin në të njëjtën kohë dhe bëhemi gati për thashethemin e radhës. Nuk mban mama, ja. Kjo s'kupton mama ka i kolesh. Ka ko. Ja, rrufite, nuk flas dot më. Që më Se flaso. Ma prishe qejfin e çajit, pse ma bëre këtë? Aj se ta trapin, mami, bu mama, çka. Mami është gjithë, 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 gjithë. Ha, ça do të dije ti, motra? Në motër Xhani fol. Unë iku tani me këtë surprizë që më bëre.